Un jam muzeqar, jam nga Lushnja dhe përsa i përket takies është pikërisht një element i kostumit popullor muzeqar. Kam një vit që e mbaj dhe në thonjza e dashuroj, sepse është një element i rrall. Takien unë e mbaj si personifikim i vendit nga vi, gjithashtu si manifest kulturor, por edhe si një performancë artistike që unë zhvilloj në qytet apo në çdo lëvizje dhe veprimtari time të përditshme që bëj. Është simbolik e malit të Tomorrit dhe është vetëm një pikë kulmore që nga muzeqeja duket dhe ata lalët e atëhershëm mendonin se aty ishin zotat, qëndronin zotat. Dhe të gjithë mbanin këtë pikërisht për këtë manifest që kishin ata kundrejt besimit.